Ibrahimi është ardhë shumë... Ibro. Ibro, është ardhë shumë mënyrë njerëzore, të ka afru, ta ka bo një pyetje, aty këtu naj mendim e ka dhonë, mendim e ka dhonë, mirë po lojë s'ka bo, sepse është person që nuk është prek, as nuk është ofendu asnjëherë. Një njeri që bon lojë brenda saj shtëpije, pa shpëtu najherë, pa ofendu dhe pa u ndje keq për dikuna, është e pamundur. Kështu që Ibrahimi ka bo veç pyetje. Ibro. Ibro, më fal. Kërkoj falje, nuk e kam me qëllim. Pa problem. Po. Do më thonë, unë nuk kom pa kur farë loje për pos pyetjeve, është sill shumë mënyrë tamam njerëzore, kur ka pas dikush një ndjesi jo të mirë, ka afru ngrohtësi, ka pas vlerat njerëzillakut, amo loj, s'ka të bëj kur gjo. Tëna të mirat i ka, krejt mira, që ti lypsh prej Aznerin zhë, mirë po loj nuk kom pa. Unë e ja kom dhonë edhe një koment këtina kur më ka pengu mu një detaj, kur është kyç një problem që unë e kom pas me x personën, i kom thonë është shumë e lehtë kur një njeri fol edhe ka një problem për shembull me x personin, edhe mund të bo 5-6 avokata për njëherë edhe me do mendime. Mu nuk më pëlqejnë njerëzit që nuk krijojnë situatat veta personale, po që tentojnë ku e gjejnë një problematik. Dhe ti Tek të e sheh tjerët- Ibron që Po, nuk po, krijon? Po, unë me Ibrahimin e kam. Unë, do më thonë, për pos të unë sa është afru, ka bo vetëm pyetje, edhe aty këtu e ka dhënë një mendim brenda sekondave. Mirë po, debate të thella, unë nuk e kom pa që ka kriju, edhe nuk është person që nuk u thon bu asnjëherë, nuk është lëndu asnjëherë, edhe për këtë arsye ka mujt me majt qëndrimin i palëkundur, do më thonë që s'kena pa ngritje ose zbritje, po e ka pas gjithmonë në një nivel të distancës.